Një studimi kryer në Institutin e Shkencave Weizmann të Izraelit hedh themele drejt një zbulimi të mundshëm të kancerit në formën e imunoterapisë, që do të shfrytëzojë një armë unike të sistemit imunitar në betejën kundër kancerit, antitrupat e prodhuar në mënyrë natyrale. Antitrupat janë proteina që neutralizojnë kërcënime specifike. Studimet e tjera të kove të fundit kanë zbuluar se antitrupat natural janë zbuluar shpesh në tumoret kancerogene, por qëllimi i tyre ishte i panjohur. Ato mirë mund të jenë krijuar nga trupi pas një lidhje me vetë kancerin. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Megjithatë, provat indirekte kishin sugjeruar se ato ofrojnë një lloj përfitimi antitumor. Pacientët që mbijetojnë më gjatë se të tjerët dhe janë më të përgjegjshëm ndaj ilaçeve kundër kancerit. U zbulua se kishin përqendrime më të lartë të qelizave B që prodhojnë antitrupa në tumoret e tyre. Megjithatë, nuk ishte asnjë mënyrë për të përcaktuar nëse këto qeliza dhe antitrupa që ato prodhojnë kontribuojnë në përmirësimin e mbijetesës dhe nëse po, si e realizojnë atë arritje. Gjetjet e reja të publikuara në revistën Cell arritën të identifikonin nga mira proteina në qelizat e kancerit një molekul që synohet nga antitrupat e sapo identifikuar, enzima e proteazës, së lidhur me membranën e quajtur MMP14. Në një person të shëndetshëm, kjo enzime ngjashme me gërshër luan rol të rëndësishme në rimodelimin e indeve, për shembull gjatë rigjenerimit ose shërimit të plagëve, shkruan Jerusalem Post. Në kancer, megjithatë, ai vepron në mikromjedisin e tumorit dhe del jashtë kontrolli duke prerë matricën rreth qelizave kancerogjene dhe duke i ndihmuar ato të pushtojnë indet përreth dhe të përhapen organet e tjera, duke çuar në metastaza vdekjeprurëse. Studiuesit zbuluan se tumoret e vezoreve në studimin e tyre përmbanin nivele anormalisht të larta të enzimës MMP14. Tani kemi treguar se sistemet imune të pacientëve me kancer mund të prodhojnë antitrupa kundër tumoreve, thot profesor Ziv Shulman i Departamentit të Imunologjisë Weizmann, i cili drejtoi ekipin ulumtues së bashku me profesor Irgit Sagi të Departamentit të Rregullimit Biologjik në këtë institut. Këto antitrupa natyrale duket se kanë një potencial terapeutik të parealizuar, thot Sagi. Nevojiten më shumë kërkime për t'i zbatuar ato në terapitë e ardhshme, ose si reagjen diagnostifikues. Hulumtimi hap rrugën për një çasje të rinë për zhvillimin e imunoterapive të kancerit që do të përdor antitrupat natyral kundër tumorit. Edhe pse shkencëtarët u përqendruan në kancerin e vezoreve, ata thanë se ai mund të zbatohet edhe për llojet e tjera të kancerit.